Për krenarje, përveç kokës së dhisë apo dhe rozetave në formën e diellit, një simbol pagan I lirë, ka edhe një mbishkrim prej dy shkronjash çift, që ndajnë midis tyre me rozeta si imperatore, që dëshifrohet kështu. Jezusi I Nazaretit bekon Skënderbeun, princin e Madit, mbretin e Shqipërisë, tmerrin e Osmanëve, mbretin e Epirit.